Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, po nisim transmetimin e drejt për drejt për që në ditën e sotme në pjesën e parë të programit me një aktivitet shumë të rëndësishëm sa i takon botës së kinemas, jo vetëm në Shqipëri, por në Ballkan, po ashtu edhe në Europë. Balkan Film Market është një nga aktivitetet më të rëndësishme që mirëpret kinastët e Europës në kryeqytet. Nga data 13 deri në datën 17 dhjetor, ne do ndalemi sot në fakt në pjesën e parë në një bisedë për të kuptuar pak më shumë se çfarë të mirë është i sjell kjo kinemas shqiptare që duket se po zhvillohet dita ditës. Nga ana tjetër, në pjesën e dytë do të ndalemi në turizëm. Është e pabesueshme të konceptosh që ne po marrim për masa të gjera sa i takon turizmit edhe dimëror. Forbes i ka kushtuar një artikull destinacioneve kryesore që duhen vizituar gjatë krishtlindjeve dhe një nga qytetet që ka rrëmbyer vëmendjen është Saranda. Në fakt ne kemi menduar gjithmonë që Korça apo qytetet të tjera mund të kenë rëndësi në Shqipëri, po me sa duket edhe qyteti bregdetar ka arritur të marrë vëmendje dhe të konsiderohet si një nga destinacionet kryesore për t'ju sugjeruar kështu turistëve të huaj për ta vizituar. Në pjesën e fundit do të jemi në një bisedë emocionale, do të jemi me Mendi Kabashin, e cila vetëm pak ditë më parë humbi babain e saj. Do të jetë një bisedë me të për të kuptuar pengjet që ai ka padur, që Mirush Kabashi ka lënë pas, ndoshta edhe vlerësimet që ajo ka ndjerë në këto ditë të pasi ka ndruar jetë babai i saj. Sigurisht ne jemi në atmosferën festive dhe unë dua që para se të zhvillojmë programin ton të ndalem te Geraldina Spoza sepse na ka dhënë mundësinë që të kemi një program i cili do të jetë përgjatë gjithë muajit të dhjetor me nota festive dhe me mjeshtërinë që kanë por edhe originalitetin ata na kanë sjellë atmosferën festive tashmë deri në fund të dhjetorit. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Ne do ndalemi menjëherë tek Balkan Film Market, dy prej personave të cilët kanë një rëndësi të veçantë sa i takon sjelljes, prurjes që ka gjinia e kinemas është Andamion Murati, i cili na është bashkuar në vizionin e pasdites, producent, por edhe drejtor. Mirë se vjen, është kënaqësi të të kemë në vizionin e pasdites, dhe Ilir Butka, regjisor, producent, por edhe kryetar i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, kontribut i jashtëzakonshëm duhet thënë në kinema, kështu që mirë se vjen, është kënaqësi. Faleminderit. Duhet thënë që ka një kontribut të veçantë ky aktivitet që po zhvillohet. Balkan Film Market ka disa edicione tashmë që zhvillohet në kryeqytet, kineastë të cilët fillimisht vinin nga Ballkani, por tashmë kanë përshtypjen që merr një vëmendje edhe nga Europa mbar, apo jo? Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Absolutisht, Balkan Film Market e ka kthyer tashmë Tiranën në një hub, në një nyja kryesore të industrisë audiovizuale. I ka filluar si event i filmit vetëm, por tash sigurisht në perspektivën prodhime televizive, do jetë metaversi, do jetë gjithë farsoj platformës dhe jemi shumë të lumtur që të kemi Tirana Film Office si bashkëpunëtor edhe agjensinë e industrisë kreative të Tiranës, që pa mbështetjen e tyre do ishte pamundshme organizimi i këtij eventi, që është e vërtet projektet që ne përzgjedhim që të prezantohen përgjatë Balkan Film Market kanë në zemër Ballkanin, kryesisht vendet e Ballkanit perëndimor, megjithatë kemi një shtrirje po themi nga Bullgaria, Greqia, Turqia, Slovenia, Kroacia, sigurisht Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, domethënë është një pjesëmarrje gjithë Ballkanit. Por ajo çka është më e rëndësishme se projektet se në që ne prezantojmë është interesi i kompanive prodhuese europiane për të bashkëpunuar me tema dhe ngjarje që ndodhin në Ballkan. Kështu që një market i vërtet mund të themi, bashkëpunim idesh, por edhe bashkëpunime të mirëfillta, po flasim me produkte të cilat janë shqiptare apo jo. No, është event me produkte që janë bashkëprodhime jo vetëm shqiptare, sigurisht Shqipërisë, Kosovës, Malizi. Esencialisht kjo nuk është një market që ka në qendër, mund të themi që produktet mirëfillit shqiptare janë diku ke 10%, por bashkëpunimet e Shqipërisë me vende të tjera janë më të lartë dhe sigurisht ne jemi kthyer tashmë në një pikë tranziti apo në një nyje shumë të rëndësishme, qoftë të bashkëpunimeve të Italisë me vende të tjera të Ballkanit. Që konkret sa vite ka konkretisht që mbahet si aktivitet? 7 vite. E bëj këtë pyetje për të kuptuar pak edhe diferencimin se si ka qenë interesi më herët i producentëve të huaj duke e parë me tani që jemi në edicionin e 8 mbase, kanë kaluar tashmë 7 vite, kështu që po jemi në vitin e 8. Ka lindur ideja e Balkan Film Market duke u nisur nga një premisë, nga rezultati i shkëlqyer që ka patur bashkëprodhimi i kinematografisë shqiptare me atë italiane. Ka qenë një start i cili ka filluar herët që në vitet e para të krijimit të qendrës dhe është ndërtuar mbi një jo mbi kontributin e institucioneve të filmit. Domethënë qendrat e filmit respektive nuk kanë financuar këto projekte.
ka qenë një dëshirë e kinazëve për të bashkëpunuar me njëri tjetrin. Gjithë ky frut, gjithë ky kontribut, gjithë ky entuziazëm për të bashkëpunuar i Shqipërisë me Italinë ishte pikërisht ajo ndezësi, ndezësi i parë i idesë që ky raport i shkëlqyer mund të transplantoj edhe në Balkan. Do më thëmë edhe Balkani ka pat lidhje të hershme me kinematografinë italiane, por ishin në i farë mënyre të distancuara, sepse kishte të tjera interesat, të tjera mbivendosje. Në momentin që ne u bëm iniciator të kësaj iniciative dhe ja propozuam Ministrisë Kulturës Italiane, gjetëm me njerë entuziasmin e tyre, mbështetjen, pa. Dhe mori form prezantimi i projekteve dhe qendrave të kinematografisë ballkanike në festivalin e Venecias, kështu startoi. Domthon pasi kërkesës tonës u krijua një fokus Ballkani në festivalin e Venecias. Kanë gjallë edhe një interes tek producentët e huaj, pra ka një rritje të interesit të tyre për temën. Ajo që ne jemi krenar, sigurisht që në një formë apo në një tjetër bashkëpunimet midis Shqipërisë dhe Kosovës do të ndodhin, siç ndodhin normalisht midis Kroacisë dhe Serbisë apo Maqedonisë dhe Serbisë. Kjo ishte hapi, domethënë nuk kishte nevojë shumë për ndërhyrje, me thënë drejtë është prirje organike. Ajo çka ishte interes është se si producentët europian të kthenin vëmendje te Ballkani. Dhe kjo ka të bëjë vetëm me targetin e grupeve të interesit që janë specifikisht interesuar për koprodhime edhe në rajonin ballkanik. Dhe ne si e filluam në diskutimin e parë me Ilirin, ishte që gjenim kush kanë qenë producent të cilët gjatë periudhës të pak të 20 vjetëve të fundit e kanë pasur vëmendjen tek Ballkani, por që kanë bërë një film edhe janë zhdukur. Dhe ne ishim shumë krenar, por shumë ne kishim Gjergj Çuvanin, një shembull fantastik që kishte bashkëpunime me Francën dhe gjetëm producentët e tij të filmave I Dashur Armik edhe Parrullat dhe ftuam edhe fillimisht e pyeti pse thjesht për treguar të paktën një mirënjohje për punën që ke bërë në Ballkan. Po të njëjtin gjë e bëm me producentët e Denis Stanovićit, François Margolin atëherë që i thuam edhe kur këta producent pan një vëmendje institucional, po dhe të produkteve të reja që po zhvillohen në Ballkan që të rindërtuan, kështu filluam urat e para dhe ndërkohë paralel me marketin tonë në Rom zhvilloi një market i madh që ishte Mia Market, që ne kemi punuar shumë afër në kuptimin e modeleve dhe ne në Berlin që ne kemi pasur një prezent konstante që kur Iliri ishte drejtori i qendrës kinematografisë, u bë konstante pjesëmarrje autorëve shqiptar në festivalin e Berlinit dhe në marketin European Film Market, si edhe në Cannes, që është një nga marketet më të mëdha, kështu që eksperjenca e fituar këtyre viteve është sjellë në Shqipëri. Po jo vetëm eksperienca e të bërit në market, po të mënyrën se si ti bën prezantimet e projektit. Deri diku para 7 vjetësh ishin sporadike, kush kishte parë, ishte domethënë unë njoh me fjalën e gojës se përpiqem të jap këtë projekt. Ndërkohë nuk ekzistonte në Shqipëri në këtë kohë ideja e prezantimeve me pitch. Pitchi është ka dy elemente shumë thelbësor, pjesën artistike të projektit, që përgjithsisht projektet tona nuk e kanë vuajtur, por puna është pjesa e biznesit, pjesa platforma e mirëfillt e formatit të biznesit, pse një producent francez, italian, gjerman, austriak duhet vinë në Shqipëri dhe çfarë ofron Shqipëria nga pikpamja e produksionit. Kjo lindi nevojën e krijimit, për shkakun nëse ti do përdorësh Shqipërinë si lokacion. Kjo solli nevojën e krijimit të agjencive të tjera dhe diversifikimit të skenës kulturore apo dhe audiovizuale në Shqipëri. Ka amplifikuar kështu edhe Shqipërinë në këtë. Agjencia e industrisë kreative, që ishte një gjë jashtëzakonshme, sepse tash nuk kemi vetëm një qendër e filmit, sigurisht Tirana Film Office që menaxhon tashmë të gjitha lokacionet në Tiranë, kështu që ishin produkte të mirë fillta të nevojës të interesit të rritur të producentëve europian për të zhvendosur produksionet e tyre nga produksione shqiptare, tash ç'i ndodhi, ndodhin që produksione minoritare italiane, greke, e të tjerë filluan të sjellin vëmendje në Shqipëri që nëse do ishte një ngjarje deri tashmë me një element në Greqi, ngjarje histori e një autore grek dhe ka një element shqiptar, atëherë diku trokasi, diku gjej mbështetje, ku gjej një grup pune me të cilët punon. Pra ndodhi jo vetëm një ran që ne shkojmë si nevojtarë dhe kemi nevojë për bashkëpunim. E kuptoj, por duke marrë edhe nga Shqipërisë të barabartë me gjithë europianët e tjerë dhe ti je si profesionist midis profesionistëve. Gjë që tashmë është thjeshtëzuar dhe është lehtësuar jashtëzakonisht me krijimin e Tirana Film Office, sepse ne kishim një film, unë vetë jam regjisor për vetë se bëjmë marketing dhe na duhet siguronim lokacionet e filmit, qoftë në Zallherë, qoftë në Kamës, dhe ditë duhet të dish ku do të trokasësh. Ktu ishte shkëlqyer krijimi për herë të parë në historinë e Shqipërisë zyrës filmit në Tiranë, që është një ekuivalente e qendrës filmit, që ishte shumë e mbushur me detyra, ndoshta
që i kalonin dhe mundësit e, dhe diversifikimi të gjithë tyre institucionet filmi, sigurisht që do ketë një impact dhe cilësor në skenën filmikët Shqipëris. Po, si vetë si produkt, duke qënë se Iliri ka shënë në kryet të qëndrës kinematografisë, kështu që i njën ndoshta dhe problemet nga vitin në vind për ta bërë pak më të gjerë, po për të kaluar sigurisht edhe tek marketi dhe tek ajo që do t'i sjellë Shqipërisë. Si ka ndryshuar kinemaja në Shqipëri në gjykimin tuaj? Dhe tek ajo që ne mund të ofrojmë si impact të parë tek producentët apo kushdo që vjen nga jashtë për të parë se çfarë ne kemi si. Atë që ne dim, duke qenë të brendshëm në industrinë e filmit, suksesin e filmave shqiptar, përpiqemi ta përçojmë tek njerëzit të cilët janë pak më indiferent. Shoqëria është indiferente, po jo vetëm këtu, në gjithë Evropën do të kjo gjë. Domethënë përgjithsisht ka një mungesë informacioni rreth industrive kinematografike të vendeve, aq më tepër të vendeve të vogla. Atë që nuk di shumica e njerëzve është që filmat shqiptar, pavarësisht financimeve të vogla që kanë, arrin të konkurrojnë në festivalet më të mira të botës dhe nuk është puna që të fitojnë të drejtën për të marrë pjesë në festival, se dhe vetë kjo është pjesëmarrja është një fitore. Të hysh në një listë prej 10.000 filmash dhe të arrish të zgjidhësh. Po, që edhe aty ka kritere për të përzgjedhur. Të zgjidhësh aty dhe të jesh në garën e madhe të disa filmave të përzgjedhur, është fitore e madhe. Por edhe të fitosh çmime brenda këtyre përzgjedhjeve, është një fitore akoma më e madhe. Dhe ne përballemi me filma që kanë buxhete 4 milionë euro secili. Kështu që kemi një pabarazit të madhe në këtë përballje. Fal cilësisë të regjisorëve tanë, fal cilësisë të stafeve, të aktorëve, të storit, të ngjarjeve që përcjellim, ne arrim të kapim këto pozicione. Ne nuk arrim dot të promovojmë siç duhet. Do të fal emisioneve të tilla, medjave të tilla që janë të hapura dhe të interesuara për këtë gjë, ne mundohemi ta bëjmë këtë gjë, por nuk njërë është e pamundur që tregohet puna e vërtetë që bëhet. Është e pamundur. Dhe nuk kemi kurrë të marrë seriozisht, por seriozisht ta marrin festivalet ndërkombëtare. E vetmja gjë që mund të mas cilësinë e filmit shqiptar është pjesëmarrja në festivalet ndërkombëtare. A kemi cilësi në çdo produkt që vjen, sepse duket sikur gjithmonë më shumë po krijohet dhe po sillen filma vështrimi. Unë kam ndjekur skenën e festivaleve dhe kur flasim sot për fatin ton të mirë. Flitet zakonisht, kinemaja anglisht folse, italian folse, frangisht folse, dhe në qofse do e flasim për një kinema shqiptare, do ishte e pandar sot nga koproduksionet me Kosovën. Domthonë Kosova na ka hapur rrugën se ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm i kinemas shqipe të Kosovës, që në pjesën më të madhe kanë koproduksione shqiptare, siç edhe filmat shqiptar qëndrojnë më lart në pozicion. Në shumë raste qëndrojnë më lart. Në disa raste, por duhet parë në kompleksitet gjë. Shumë prej filmave kosovar janë të prodhuar bashkëpunim me Shqipërinë dhe shumë filma shqiptar janë të prodhuar bashkëpunim me Kosovë. Kështu që jemi bashkë edhe në kinema. Jemi gjithmonë bashkë. Më e rëndësishme që dua të them është që ajo që mbetet për të bërë, se nuk është se filmat shqiptar nuk i kanë parë dhe kosovar i kanë parë. Publiku jon nuk është prezantuar sa duhet as me filma shqiptar, as me filma kosovar, sa duhet, as kur gjithkush i mshon asaj des që nuk kemi filma cilësor. Unë e them vazhdimisht, suksesi i kinemas shqipe në këto 10 vjetët e fundit është i pakrahasueshëm me asnjë periudhë tjetër historisë shqiptare, sepse është një statistikë shumë e thjeshtë. Edhe pse gjithmonë vlerësohen shumë filmat e vjetër. Edhe po them edhe një gjë tjetër, suksesi i kinemas shqipe krahasuar me gjithë kinemat e Europës, po them, pra sa përqind e filmave italian arrin të thyen festivalet që kanë hyrë filmat shqiptar. Domthonë unë këtë e kam në kuptimin e parë fjalës, në kuptimin metaforik. Sa përqind e filmave francez, si përqindje, Shqipëria dhe Kosova padyshim kanë përqindje më të lartë të suksesit në kineman botërore se Franca, Italia, Gjermania së bashku, në raport, si përqindje. Po, në raport me investimin e bërë, me numërin e popullsisë, sa filma prodhohen në Shqipëri dhe sa në Kosovë dhe sa shkojnë në festivalet kategorisë parë. Krahasoj këtë me ato që janë në Itali dhe në Francë. Ky është një statistikë që kalon nga të gjithë gazetarët apo nga të gjithë media power. Në fakt, nuk është kështu. Ne kemi një avantgard by far. Po them edhe një gjë tjetër që ka qenë një krye. Sa autor shqiptar janë producente femra apo regjizore femra midis Shqipërisë, Kosovës, po mund të marrë gjithë Ballkanin. Kosova është rekord botëror, besoj, për sa i përket regjizoreve femra. Vërtet? Absolutisht, po. Me distancë të madhe, domethënë me distancë absolutisht rekord, më shumë se Kina, po themi si përqindje për autorët krijues që kanë. Mirë, kjo tregon një ecuri. Super evropiane. Një pyetje të fundit, duke qenë se jemi edhe në këto limite, po unë e di që ka aspirantë të rinj, të cilët duan që të jenë pjesë përveç e Balkan Film Market, po edhe në prodhimet e tyre do të kenë mentor që do t'i ndjekin si do të funksionojnë në praktikë. Është shkëlqyer pyetja. Pyetja është fantastike sepse është ajo që duam të themi. Ne kemi qenë krye, qenë gjenez Balkan Film Marketit.
Ideja që t'i shërbej autorëve të rinj dhe gjeneratave të ardhme, dhe ne kemi tre aspekte kryesore. Pitch Balkan është zemra e Ballkanit që ti prezanton ide ballkanike kryesisht për film para apo të dytë, të cilët kanë gjetur një produksion lokal, domethënë kanë gjetur mbështetjen nga vendi ligjor dhe shohin koproduksione ndërkombëtare që kjo është varion nga 30, 40 deri në 80% mbështetje ndërkombëtare. Po paralel me këtë një event i jashtëzakonshëm është Albascripti, që ti merr autor në skenaret e tyre të parë, të dytë, të shkurtër apo të gjatë, që kanë nevojë të ekspozohen në mentorship, në kujdesin e edukatorëve më të mirë nga gjithë Europa dhe kushdo që ka marrë Do të thënë kjo është një gjë e jashtëzakonshme që i kontribuojmë jo vetëm autorëve të rinj shqiptar me filma të shkurtra apo gjatë, por ne mentorët gjithashtu kemi range-in më divers të mentorëve, se disa vijnë nga Britania, disa nga Franca, disa nga Italia, disa nga vendet e rajonit, duke i ekspozuar në për shkolla të ndryshme mendimin, në për autorë të ndryshme, por automatikisht dhe fjala shpërndahet për cilësinë e këtyre projekteve në vendet respektive. Duket si një formë shumë e mirë edhe për të rritur nivelin e asaj që ne mund të sjellim. Ne kemi pasur impakt, ne kemi përqindjen e realizimit të projekteve që marrin pjesë në Balkan Film Market, 80% dhe nuk ka market tjetër në botë që ketë 80% të projekteve që prezantohen të realizohen. Kjo është nga gjërat që na bën, sepse nuk e kemi luksin të ftojmë njerëz që nuk kanë cilësi. Është një përzgjedhje pafund me dhere producentëve dhe projektet arritësh as MIA Market, as European Film Market në Berlin, asnjëkan nuk mund ta kenë 80% realizimin e produkteve që prezantojnë në market. Folëm për një të ardhme pozitive, por me të dhëna reale, kështu që më vjen mirë që kinemaja po ecën në këtë drejtim. Unë ju falenderoj shumë që ishit, po patjetër. Që është okazioni më i mirë për të gjithë ata producentë që nuk kanë arsye për një arsye për një tjetër ose nuk kanë patur mundësi të shkojnë në Cannes ose në Berlin, le të vinë Balkan Film Market, sepse është njësë si kur të vi Kanë dhe Berlinit të vi në Tiranë. Është një formë për të ekspozuar në këtë formë. Ju falenderoj shumë që ishit, ju uroj shumë sukses dhe më vjen mirë në fakt që na sollët këto lajme të mira për kineman shqiptare, për ecurinë që po kemi edhe në përmjet Balkan Film Market. Ishte kënaqësi shumë e madhe të kisha në vizionin e pas ditës. Falenderit. Edhe shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.